të enden në Unpublished. Tirana e shumë qytete të Shqipërisë të tronditura nga vrasjet mafioze. Mënyra e realizimit të këtyre vrasjeve këto kohë të fundit është shumë shqetësuese për sa i përket edhe aspektit policor, por sa i përket edhe aspektit shoqëror dhe rendit të qetësisë në përgjithësi. Unpublished investigon luftën e bandave rivale jashtë Shqipërisë. Një pjesë e ngjarjeve ka të bëjë me problematika të krijuara jashtë vendit, por edhe në rastin e dytë Zanafillani ka jashtë qarkut Tiranës. Dhe lidhjet e shumë përfolura mes tyre dhe biznesit apo politikës. Unpublished, të enjten, ora 20 në Euronews Albania.